Të respektuar shikues të televizionit Dielli. Në kuadër të emisionit Bisedë në Studio, kemi ftuar një veprimtar, studiues dhe profesor të gjuhës shqipe me zotriun Haxhi Birinxhiku. Mirë se erdhët Haxhi në studion e TV Diellit. Mirë se vjetë. Për fillim, disa dhëna jetë shkruese dhe do të kursejun që të mos i thuash vetë për vete me që i ke prezentuar në librin që është edhe objekti i bisedës sotme. Për shikuesit e televizionit, ju bëjmë e dije se Haxhi Birinxhiku lind me tetor të vitit 1948 në fshatin Çobrel të Drnicës. Shkollën fillore i kreu në Vendindje dhe në Skenderaj. Shkollën normale ka kryer në Mitrovic, degën gjuhë të letërsi shqipe e ka mbaruar në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës. Punoi profesor i gjuhës në gjimnazin e Mitrovicës, pastaj në gjimnazin Sami Frashëri të Prishtinës. Një kohë është marrë me çështjet e terminologjisë, ndërsa prej vitit të 1999 jeton në Suedi, në qytetin e Nyköpingut, ka themeluar një shkollë në gjuhën shqipe për nxënësit e emergjimtarëve shqiptar. Ka dhënë mësim edhe në paralelet në gjuhën suedeze. Gjithë kjo është shkurtimisht një hyrje për emision e biografisë suaj, ndërsa tani mund të fillojmë bisedën për çka edhe ju kemi ftuar në studio. Të respektuar shikues, duke qenë se jemi në vigjilje të masakrës Tivarit, të 31 marsit të vitit 1945, masakra e cila akordon edhe me masakrat serbe të kohës së regjimit të Miloševićit të fund marsit të vitit 1991 në Izbic, në Brestov, në Celin, në Therand, në vende tjera të Kosovës. Ju bëjmë me dije se kësaj radhe bisedën të ta fokusojmë te masakra e Tivarit, duke mbështetur në Dëshmi për Tivarin, libër cilin e ka botuar Haxhi Birinxhiku dhe i cili ka bërë një punë studimore në këtë drejtim. Haxhi, kur ka filluar interesimi juaj për masakrën e Reçakut? Prej fëmijës, prej familjes, prej shokëve, miqve, prindve e tjerë? Se pari falenderoj që më keni ndërruar e po me një rastin që të flasë në televizionin tuaj, në televizionin Dielli. Po, unë si që thatët më parë, kam linë në një katon të Drenicës. Qysh si fëmijë, kam pas të rastin në familjen tonë, që në mos fillim që ku priteshin e përcileshin miq të njohur dhe të panjohur, familjes, po jo vetëm. Pastaj edhe nëpër odat e miqve, nëpër Drenicë, nëpër katonin e Drenicës. Unë aty kam pasur rastin të ndëgjoj shumë për tema e ngjarje me rëndësi, sidomos për tema historike. Aty bëshin biseda adhetarie, edhe më bisedoj sidomos për luftën e Drenicës, për fundin e luftës dytë botërore. Por një ndër temat që mu më ka tërhequr shumë vërejtën, po jo vetëm mua, ka qenë tema e masakrës së Tivarit. Ka ekzistuar një mister lidhur me këtë temë. Së pari njerëzit frikgoheshin të flisnin për këtë. Për këtë temë plitej vetëm në rrethet të ngushta ku ishin njerëz që i besonin njëri tjetrit. Pastaj ka pas edhe arsye të tjera. Kur bisedoj për këtë temë, e kam vërejt qysh në fëmijë, njerëzit përqendroheshin, përcilnin me trishtim. Ishte një gjendje, një angth me cilin përcilej kjo bisedë. Nuk e di si mu është ngulitur në mendjen time si fëmijë, pse është kaq trishtuese, pse veprohet kështu, edhe gjithmonë me vëmendje e kam përcjell këtë. Pastaj erdhi koha e normales,
pastaj gjatë studimeve, kështu që Jeni po ishme dona tjera studimeve ndryshme dhe e ke zgjeruar diapazonin e interesimeve për masakrën e Reçakut, për masakrën falni të Tivarit. Tivarit, po. Tani në vitet 90, pas vitet 90, kisha marrë një lloj iniciative që mbeti si përgjithshëm, i kam incizuar në magnetofon disa intervista që i kam bërë me disa njerëz që kanë qenë dëshmitar mbjetuar të masakrës së Reçakut. Po, me mbjetuar të kësaj masakre të tmerrshme. Edhe i kam incizuar, i kam lënë manash, pse nuk i kam botuar më herët këto. Më kujtohet njeri prej këtyre të intervistuarve, prej këtyre të mbjetuarve, me pa të thënë njëherë, burë në qoftë se ti i qetë, i publikon tash, unë nuk muj me tregu kush. Frigoheshin njerëzit. Dhe i pa ta premtuar se unë nuk do t'i botoj tash, por kam dëshirë që ta shohin dritën një ditë. Dhe kështu ndodhe, i kisha incizuar her pas her, edhe i patalon manash. Ma bon, pastaj, i kam nxjerr her pas her, në letër, edhe i kam botuar me 2013. Me këto intervista, unë kam mësuar shumë gjëra të tjera. Pastaj kam filluar edhe çdo gjë që kam hasur dikun, kam filluar të merrem me këtë temë edhe vetë. Kam lexuar, kam shletuar, kam hulumtuar. Edhe është një temë. Dhe ke zgjeruar diapazonin e njohurive me botime ndryshme, me studime ndryshme. Shumë e vërtet. Edhe më thanë të vërtetën, me vend të turp, ti botoj vetëm një intervista, kurse këtu kanë qenë pjesëmarrës me qindra që kanë qenë gjallë në atë kohë. Me vend të turp, pse unë nuk kam bërë ma shumë? Por, kjo është një temë tjetër, me vret ndërgjegje, sinqerisht. Po me gjithate... Jo, s'ka vend për vret ndërgjegje, që i vetmi që i keni në atë kohë, i keni regjistruar këto dëshmi që i kanë met historisë dhe janë dëshmit më autentike të kohës, se kanë folë vetë dëshmitarët për masakrën e Tivarit. Do thotë, këtë punë s'ka mund të bëhet, e punë ka mund të bëhet me ekipe prej institucioneve që të hulumtohet në nivel të Kosovës. Jo e keni hulumtuar në radhë por nivel të vendit, nivel fshatit, ku ka pas mjaft dëshmitar dhe pastaj rretheve tjera në Kosovë. Po. Edhe me nxitin e disa mezhve, atëherë i botova. Duke ndjekur parimin, ma mirë pak se heq, dhe ma mirë vonë se kur. Asë nuk është vonë, dhe asë nuk është pak që janë 20 dëshmi autentike, janë 20 rrëfime që mund të shkruan, 20 romane, që mund të bëhen 20 filma dokumentare apo artistik për to. Dhe është merit që edhe keni ruajtur materialin, madje keni ruajtur materialin edhe në kohën shumë kritike, në kohën e luftës së UÇK-s, kur ju keni qenë në Suedi për arsye personale, për shkak smundjes, ndërsa i keni porositur vëllezërit që t'i ruajnë mes do kusht ato materiale. Është një jo detajl, po është një ngjarje me rëndësi, cilën me siguri do ta rrëfeni. Po. Para se të vim te kjo me leoni që të thamë edhe dy të fjalë për mënyrën si kam... Do të kemi rast, do të bisedojmë për gjitha, urno tani. Këto biseda me këta njerëz, me këta të mbjetuar, i kam bërë me secilin veç e veç. Në shtëpijet. Në për shtëpijet tyre kam shuar të gjithë në shtëpi, ose ka rast edhe në rrugë, bindë të shi, në fut në një orë, edhe takova personin, e luta, falenderit, më dhe ka dhënë intervistë. Më kanë ndihmuar, më kanë përkrahur dhe pa pretesë më kanë dhënë këto intervista. Pastaj jam kujdesur që të mos i shtrembëroj
intervistat e tyre. T'jenë autentike, t'jenë Të korrekte. jenë ashtu si që kanë Ashtu si treguar kanë, ata, natyrisht. sepse për këtë kam dëshmi dhe inqizimet e ta një ruaj. Natyrisht. Një, që as të mos të shtoj, as Mungoj, të mos ashtu. i zbukuroj, as të mos u hes diçka, po që t'jenë ashtu si që kanë treguar ata, Autentike. sepse ata ishin shumë original. Gjitha këto rrethime janë treguar para 20, 30, nështë edhe ma shumë vitesh, Për vite, fillim vite Po. 90, më thonë, Do të thotë? 94. a nga të mbjeturit janë përjetuar para 50 vjetë. Do thot 50 vjetë para përjetimeve ngjarjes konkrete, këto rrethime janë treguar nga rrethimtarët. Pse po e them këtë? Po e them se është interesant se gjatë 50 vjet kanë kalu dhe nuk harrohet kur gjën nga ato përjetime që lënë në brez në këtë jetën e njeriut. Shumë vërtet. E kam vret një dukuri gjatë intervistime, gjatë bisedave, disi si përngut, si përcip tazi, në fillonin rrëfimin këta të mbjetuar. Por, me gjithate, unë insistoja që ata të tregojnë edhe detalet, të kujtohen, ta sjellin para ta sjellin në kohën e tashme kur po bisedoj, të sjellin ngjarjet ashtu siç i kanë përjetuar. Dhe kur insistoja që ata të thellohen pak, të ndalen pak, vreja se këte bënin me vështirësi. Vreja se jo që pritonin, po vreja në disponimin e tyre një farloj ankthi, një farloj Po shqetësimi. Shqetësimi. Edhe pastaj e fillonin. Dhe pikrisht këto është vlera e këtyre rrethime, kur ata lëshohen në detaj. Edhe thash nguronin të lëshohen në detale. Edhe s'ka pse të mos nguronin, sepse unë kërkoja që ata ta hapnin derën e ferrit në për cilin ata kishin kaluar në jetën e tyre. Dhe ai ferr lexuesit besoj se mund ta përjetojnë në qoftë se lexojnë me vëmendje, natyrisht, me vëmendje. Kështu që mund të flas shumë për ato momente. U jam shumë mirë njerëz, këtyre njerëzve të cilët tash asnjë nuk jeton më. Por I ka zënë në vagonin e fundit trenit ata, është më rëndësishëm. Pikërisht për atë. Njëri prej këtyre rrethimtarëve me pat porositur është Qerkin Muharrem Salihi. Çollaku i droarit të Vushtrisë. Me te kam punuar shumë. Ajo është i fundit, po është krye personazh i krejt i librit. Baca Muharrem, sepse në shtëpinë e tij e intervistoja, Baca Muharrem ma pat lënë një amanet, një porosi. Pat thënë, djali mirë, unë nuk ta njoh familjen. Faleminderit që ke ardhur këtu, por po ta lën një amanet. Bën çdo gjë, qit një ndrit të gjona, se me dalë prej kësaj bote. Pa e marrë vesh, se janë publikuar dikun, këto tregime, ta dini se unë shkoj me një peng, me një peng shumë të madh të jetësime. Dhe kam një përgjegjësi shumë të madhe për këtë, dhe ky ka qenë edhe ndoshta momente vendimtar pse kam vendosur t'i botoj, sepse kam pasur me dyshje, ati botoj, as i botoj, janë pak në stacion interesant e të tjera. Pra, po t'ishte gjatë do t'i drejtohesha, nuk kam mund ndoshta t'i plotësoj, t'i qes një letër,
gjitha ato që ai, që i bëtë Muharrem Dios pas, mi ka thënë, por në një farë mënyrë kam plotësuar amanetin e tij, edhe të tjerëve. Edhe të tjerëve. Sidomos amanetin e tij, ai ka pas gjatë leximit, jo vetëm unë, por gjithë ata që kanë lexuar këtë libër, kanë urrejtë njëri një rrëfim autentik, një rrëfim cilit s'mund të mos i besosh në çdo varg cilin e ka shkruar. Se është një lidhje e përjetuar thellë dhe e dëshmuar po ashtu thellë me një njëri që ka pas një aftësi edhe ka ditë të shprehet si duhet, si jo të gjithë tjerë sa rrinë të shprehin atje që e ndjejnë. Dhe është me siguri që pjesa vitale e librit, por që ilustruohet pastaj edhe me dëshmit tjera, të dëshmitarëve tjerë, se cili prej kandit vetë vështrimit, mënyrën se si e ka përjetuar, atë Golgot, ta themi, dhe mënyrën se si ka mbjetuar dhe ka jetuar me atë të merë deri në fund të jetës së tij. Dhe pastaj të vazhdojmë atje ku ishte se në vazhdën e interesimeve për të ruajtur me çdo kusht ato dëshmi, në kohën më kritike, duke ditur se luftën Kosovë mori për masa dhe nuk se vetëm rrezikoi si në shtëpit apo dëshmit, por rrezikoi jetën njerëzore, sikur ishte rrezikuar dhe sikur psoi me sa krime, masakra. E tham dhe po e përsërisim, i keni porositur vëllezërit që atë material të paktën të ruajnë. Duke ditur mirë vlerën e atij materiali, pa të cilin edhe sot s'do të kishim biseduar për këtë temë fare, duke biseduar do të dikush tjetër. Unë kam jetuar pas u kohën në Prishtinë. Por ne kemi pas në katon shtëpinë e përbashkët, shtëpinë e prindërve, edhe aty mblidheshin gjithë, edhe me qenë se këtu jetoja në qytet, unë kisha mbledhur edhe shumë materiale të tjera. I kam dorëshkrime, kam shumë dorëshkrime, edhe gjitha i kam të incizuar. Kisha vendosur nga frika se një ditë mund të tërkasin derë edhe të mi marrin gjitha librat edhe materialet, pra pushtuesit, policia e pushtuesit. Atëherë pa ta marrë ato materiale, po materiale kanë pasur edhe vëllezërit e mi. Edhe i pa të dërguar në familjen tonë përbashkët në Qubrel, në katon atje, të Drenicës. Duke menduar se atje do t'jenë më të sigurta. Por, ndodhi ajo që ndodhi lufta dhe pushtuesi kësaj here e përdori një taktikë shumë interesante. Se pari diqte fshatat, i shkatraj fshatrat, edhe pastaj ju hyri... Pari bombardonte, dhe pastaj hynte në për shtëpi, nxirrte krejt ato që mund të nxirreshin të plashkitëshin, dhe më voni i diqte i rrafshonte. Pra përdori një taktikë shumë interesante, një strategji. Do të thot, kur ata i lanë qytetet për më vonë, në qoftë se qytetet zbrazën, katunët ishin të djegura, s'kanë ku të shkojnë njerëzit, edhe atër ishin në rrugë të hapura për jashtë. Po se atje e manifestu në Bosnë, atje e përgu në Bosnë, dhe në Bosnë u dha rezultate, jo, dhe donin që edhe këtu të bënin tillë. Pikërisht këte taktike pëllore. Edhe ndodhi, pra kundër nga ajo që kisha menduar, u rrethua edhe u bombardua, filluan të gjigjen shtëpijet e fshatet të tëra, se pari në Drenicë. Edhe fund qershorit, korrekt, do të thëtë fillun të ndezin, edhe në një moment e rrethojnë fshatin tonë, po dhe shtëpin tonë. Edhe në një bised që kisha bërë me një shokte, me një mik të vëllau tim, që kishte ardhur në Prishtinë, këtë rastësisht i përmendi, ai më tregon se familja nuk janë më në shtëpi, kanë dalë fshatit gjithë, kanë hyrë forcat, po i djegun shtëpijet, po pleskisin, po maltretojnë, edhe të gjithë banorët kanë ikur nga fshat. Atëherë, ky miku i vëllaut tim që kishte ardhur në Prishtinë i tregon vëllaut tim të madh, Latifit, krejt rastësisht kështu, ai duke ditur çfarë rëndësie sa puna është bërë në këto materiale. Latifi ishte pjesëtari i luftës. Jo, ishte përkrahase ndihmës, po edhe në atë kohë po. Edhe ai i dërgon, shkon vetë edhe njofton një vëlla tjetër që kanë qenë pjesëtarë të çkës,
Dhe ju të regon, thot, pritet që shtëpia jo në të digjit për çdo moment, edhe dinti çfarë materiale ka vllau në bibliotekën tonë familjes. Edhe ai pa menduar shumë, vllau Rexhepi, me një njësit të uçekës, në një natë të herët, rrezikojnë, edhe vllau futet. Duke qenë fshati pashtu i rrethum, për kanë hyrë në shtëpia e rrethuara të na anë. Edhe ai futet në shtëpi, brenda, hyn në bibliotekë, ka qenë në katën e dytë, dhe i nxjerr këto materiale. Tregonte kur hyra, se drytarët kanë qenë shumë antër, thot i pasha ftyra, detalet e ftyra ja pasha ushtarëve. Prej drytarës. Drejt për drejt, as aferisht. Edhe i nxjerr këto materiale, shpëtojnë, pastaj një motërimi ka majtë në gjigje, deri se ka përfunduar lufta e minja, edhe falë këtyre trimave, vëzët minë, sidomos Rexhepit, këto materiale janë. Do thotë, mund të them se merit kryesore e tyre është se këto materiale janë. Sepse mas 3-4 dite është djegur shtëpia rrafsh me tokë. Këtë çdo gjë është shkatru. Ja si ka qenë amaneti Muharremit edhe amaneti tjerëve se në mënyrë të tillë është rrezikuar jeta e jo vetëm një luftari të UÇK-s, por edhe tjerëve, që truhet e njësitit, që truhet një material i tillë i cili është botuar dhe është dëshmi autentike për Tivarin. Po, shkurtimisht, një rrugë, një odisejat atyre shqiptarëve, cilët regjimi i kishte zgjedhur për t'i bërë terror, i kishte zgjedhur për t'i masakruar, i kishte zgjedhur për t'u humbur fijen kryesisht, ka ndodhur diku prej Mitrovicës një marshut që është nisur, Lipjan, Shtimje, tutje, një pjesë tjetër ka ardhur nga Gjilani. Çka mund të na thoni shkurtimisht për këtë lëvizjen e tyre, për këtë golgotën e tyre drejt Tivarit? Po, e keni fjalën për 45-ën? Po, 45-ën. Koha kur i turbojnë dhe i nisin për Tivar. Është e njohur se 45-ën, në 1945, në janar, në një kontingent i përbërë prej 3 pjesëve, është nisur për të dërguar gjëja, për të shliruar vendin nga për të ndjekur Forcat Gjermane, që po tërhiqeshin. Që po tërhiqen nga Vojvodina e Kroacia e Slovenia, edhe kanë shkuar 3 grupe. Ta kanë shkuar përmes Podujeve, nëpër Serbi, drejt Sremit. Në Srem. Edhe atje pastaj janë shpërnda. Prej andej thuhet se kanë dërguar edhe në Bosnë. Edhe këto mund të flasë sepse një agje imi ka qenë 2 pjesë agje kanë qenë brigada e partizanët që një drejt Sremit, drejt Mitrovicës Sremit. I pari, Agja Syl, është mobilizuar në grupin e parë që është nisur nga Mitrovica Prishtina, nga Besjana, edhe ai ata i kanë dërguar në Srem, po prej Sremit pastaj i kanë nisë anë tjera. Ai është vrarë dikun, dhe ne kemi dyshuar gjithmonë, po flasë që familje tash, se ai është vrarë jo në luftë. Front, por në prapashpine, në shumica në likvidua ashtu. Pse? Pse thëmë këtë? Për arsye se ne kemi insistuar, familja jonë, me dekadat e tëra, që ne të marrim informata, se ka qenë i mobilizuar si ushtari rregullt. Ku është vraraj, ku ndodhet varri i tij, asnjëherë s'kemi marrë përgjigje. Ju kemi drejtuar kryqit të shtetit atëherë Jugosllav. Ju kemi drejtuar organeve të ndryshme, organeve shtetërore, Ministrisë së Mbrojtjes,
kur s'kemi marrë përgjigje, i kemi dërguar kryqit ku ishin ndërkombëtar, por përgjigje gjithë herë ka qenë se ajo është vrarë diku në Bosnjë, kundër okupatorit. Kanë humbë gjurmët edhe nuk dihet. Edhe kur gjë tjetër. Kjo Kjo është arsye, ma vonë kemi mësuar nëse s'ka qenë Xhaxha jon, po kanë qenë edhe të tjerë. Me qindra të tjerë. Që kanë humbur gjurmë këtë mirë. Në grupin e dytë, e flas tërkohën për këtë kontingjentet që janë dërguar përmes Sremit. Ka qenë një axhi imi 22 vjeç, Latif e ka pasur emrin. Ai ka mbetur në Stari Beqej të Sremit. Banat, Srem. Vojvodinë e sotme. Po, Vojvodinë e sotme. Është interesant se në atë qytet kanë vdekur, janë varrosur, kanë vdekur në njëjtin vend, ata thonin nga tifoja more, mbi 370 shqiptarë. Edhe është pak çudi si është mundun që tifoja i ka zgjedh edhe shqiptarët. Edhe kombet. Po sot ndër edhe kombet cili duhet çfarose të kushe. Do të thotë ai ka vdekur. As këtë nuk e dim si ka vdekur, por në atë kontingjent ka shumë dërnisës, po edhe të vise të tjera të Kosovës, edhe ka mbetur atje. Ne jemi interesuar pas luftës dhe vllai i madh, Latifi, ka shkuar disa herë dhe ka gjetë një varrez përbashkët që ka qenë fare pa gjurmum, vetëm një gurit zakon që pa kur farë mbi shkrimi, pa asgjë, dikun... Qërdicin në të ven janë atë... Po, qërdicin që të jenë varros dikun 370 shqiptar, edhe kur farë monumenti s'ka pas, dhe në vitin 1900, mas vitit 1970. Atër është vendos një plakë për kujtimore. Tani, me ndërhyrjen e familjarëve, përgjithësi nga Kosova, për mes lidhjes luftëtare, është ndërhyrë të lidhje luftëtare të Vojvodinës dhe është bërë një memorial në një park në periferi të aty qytetit. Një memorial që ma në fund, një memorial shumë i mirë, në shumë plaka, janë emrat e gjithë atyre që kanë mbetur atje. Mesin e tyre është edhe... Mesin e tyre është edhe Latif Ramadan Birinxhiku. Xhaxhaje. Ky ka qenë kontingjenti i parë. Është e njohur se kontingjentet e dyta janë dërguar në tjetër rrugë. Relacionin tjetër. Po, relacion tjetër. Dihet se brigada, apo nuk e di si ta quaj, historianët e dinë të më mirë, e Shaban Polluzhës, që ka pasur mbi 12.000 pjesë ushtarë. Këta shkojnë, nisën për rrugën drejt Vojvodinës, kur mbrin në Poluje, me Besianën e sotme, marrin lajm nga Dënica, se po digje Dënica, po masakrojnë njerëzit. Këto forcat partizane qetnike, edhe po masakrojnë Drënin, ndërsa këtë pirtyrin kërkojnë të shkonin në Srem. Po, do të thot, edhe ata kuptojnë shumë mirë, se kjo është një lojë, një mashtrim, qëllimi cilës ishte zbrazja e Kosovës nga trit, dhe pastaj ata vepronin, ashtu si që kanë vepruar, dhe ata kthehen, është e njohur, po do të thotë nga Podia, kthehen Shaban Polluzha, me këtë ata kthehen Drënis, dihet lufta e Drënisës. Për ta mbrojtur Drënisën, rreth parë prej intervenimit. Pastaj një muaj ditë zgjata e luftë, dihet për të shkruar shumë, po folur shumë, edhe këta njerëz, pastaj ma vonë, mas i kryer lufta e Drënisës, tash zgjedhin njerëz që kanë qenë shumë aktiv edhe përpara nga familjet patriotike adhetare dhe në përgjithësi shumicën edhe në 3 eshalone, do thotë edhe në 3 grupe të mëdha dërgohen tani përmes Prizrenit, në për Shqipëri, në Shkodër dhe në Shkodër, Tivar. Unë po flas për këta
të mbijetuar, këto që jenë përfshirë. Eshaloni i dytë, pra, është nisur në qoftë se nuk gaboj, dikun ka 26 marsi nga Prizreni. Jo, Prizreni, po. Aty në grëmbullu prej Drenicës, prej Kosovës. Shqiptarët nga gjitha viset e Kosovës janë rekrutuar, si thonin ata, janë marë në grupe ndryshme nga komuna e rrethet ndryshme dhe i kanë grumbulluar në Prizren, aty i kanë ndarë në eshalone dhe i kanë nisur në eshalone formacione ushtarake dhe prej andej i kanë nisur në drejtim të Tivarit. Po thuj gjithë këta të mbjetuar që janë në këtë libër, ata i takojnë eshaloni dytë, i cili në Tivare përjeton këtë masakër. Por nuk është vetëm eshaloni dytë, sepse edhe eshaloni parë edhe eshaloni tretë gjatë tërë rrugës, por jo vetëm nga Prizreni, po qenë kur kanë dalë nga shtëpije, që i kanë marë shumicën me dhunë, i kanë mobilizuar, këtu flasin këta të mbjetuar e vetë për rrugën e tyre. Edhe pra këta dërgohen, këta të mbjetuar rrëfen për rrugën e tyre që nga shtëpia e deri në Tivar. Këta kanë pasur viktima gjatë tërë rrugës. Janë provokuar gjatë rrugës, janë provokuar për kryengritin me qëtë pushkatohen. Edhe këta, kush ka qenë pak ma me përvoj, e kanë kuptuar që në fillim se këta diçka do të ndodhë, edhe po ndodhë diçka me ta. Dhe se janë dërguar përcjellje ushtarake, dhe më thonë, janë dërguar në... Pashtë interesant, ta tregojnë vetë këta secili. Edhe në shtëpi kur i kanë marrë, është një Halil Gashi këtu i Qubrelit, a i tregon, thëtë erdhen 4 policë gjanarë që kanë qenë ata, në shtëpi, thëtë, mi lidhen dur, edhe prej aty në dërgu në Skenderajt, pe Skenderajt, më kanë dërguar me një grup policës, edhe ushtarakës, me dur të lidhura, do i kom pas për para, do mbrapa edhe 2 anësh. Dhe të t'i kanë quar si kriminell. Edhe kështu ka ndodhur edhe në qendrat rajonale të grumbullimit. Ka qenë qendra për këtë pjesën veriore të Kosovës. Mitrovici janë grumbulluar njerë, pastaj janë grumbulluar në Pushtrin, Lipjan, në në Gjilan, e kështu me radhë. Nga una Prizrenit, po ashtu, në Suarek, në fshatër tjerë. Dhe pra këtyre nuk ju kanë darë dhuna që prej momentit kur e kanë hapin e parë dhe kanë darë nga shtëpia tyre. E deri në Tivar ku mbesin pëthuj shumica një mërë shumë i madhë. Janë të dhimbshme këto skena që përshkruan, që të regohen në këtë libër. Janë të tmerrshme, janë të pabesueshme. Për cilësit kanë qenë gjithë ushtarak, asë një shqiptar nuk ka qenë. Këta i kanë quar prej Prizrenit sidomos në rresht për 4 vetë, edhe në çdo do të thotë kanë pasur këta për cilë edhe anësh, po dhe brenda rreshtave, në çdo 4-5 rreshta, ka 4 që kanë qenë edhe 2 ushtarak më rrëndë. Është një moment i kështu për një sqarim këtu, që nuk e di dhe sa sqaruar, në këtë libër s'ka mund sqaruar, por nuk e di sa e kanë sqaruar historianët. Këta ishin grumbulluar si vullnetarë që shkonin në brigadat partizane për të ndjekur forcat gjermane. Këto 2 vijat, edhe kjo e Sremit, edhe kjo drejt Dalmacis, që do të shkojnë më vonë ata disa të bjetuar deri në jetë. Por nuk ishin armë asnjë. Ishin vullnetarë, nuk ishin armë. Ata që i përcjellnin kishin armë. Do thotë, pse nuk është hetuar kjo, se nëse ka hetuar dikush që këta jenë robër dhe jo ushtarë dhe jo nuk po i qojnë për luft, por po i qojnë për një arsye tjetër.
Më mra tash vonë një dëshmi për herë të parë që e dëgjova e komandantit në atë kohë të disa formacione partizane, Shefqet Peçin, e figurën e njoftën e luftës nacionale shqiptare në Shqipëri, i cili pas masakrës që kryen në Tivar ka kërkuar llogarinë ke Komiteti Qendror në atë kohë, si ndodhi ajo. Kush e lejoi, pse u hoq aq kështu në qetësi, dhe më thonë, pa burë, pa burqa, dhe ku dërguan ata kosovarë dhe kush i dërgoi. Përdrejsa studiues të quajmë ose gjysmë studiues, akuzojnë se Enver Hoxha e Shqipëria ka pas edhe gishte, ka ditë se çka do të bëhet me ta, ka dhënë urdhë e fjalë tjera. Ndërsa dëshmitarët, si vrehet kjo të dëshmitarët kjo, si e kanë shpjeguar ata këtë element që i qonin, ju tregonin se po shkojnë të ndjekun armikun gjerman, se ishte në tërheqje, se s'mund të dishin hiç, po tërhiqej, dhe në anën tjetër nuk kishin ardhur, nuk ishin as bukë të kur donin pinin ujë dikun, i pengonin që dhas ujët mos pinin, në mënyrë që të revoltoheshin dhe të jipej një shkak për sulm ndaj tyre. Po. Faleminderit e ke theksuar një moment shumë të rëndësishëm, cilin ai takon historiografisë mjerisht, po atë nuk e ka. Jo, ne po flasim për librin. Po për librin, po flasim rrëfimet. Si është rrëfyer në libër. Po thuj shumica e këtyre rrëfimtarëve e thonë këtu, lexuesi mund ta gjejë. Ta thonë, erdhen, na thanë, hajde se po shkojnë vullnetar me çliru vendin. Edhe me njerë nga kjo, mas kësaj, fillun që nga shtëpia, shumica, fillun cilën me ne si me rëmë. Do të thotë, as në për qendrat lokale të mobilizimit, e as në Prizren, këta nuk i trajtojnë në asnjë mënyrë si vullnetar dhe si luftar, ta si rob. janë si robër. Këte e thonë të gjithë. Të gjithë e thamë me përgjithësi, të gjithë të intervistuarit. Të e thonë edhe e thonë shumë bukur edhe me një pezëm, ne nuk e dinim a jem ushtar, a jem robër. Bile njën me ironi thot, po mirë më rësi thot, ne që në kemi ushtar, ne kemi shkuar në zhelet tonë. Ka pas, kemi qenë të veshur shumë dopt. Ashtu si që kemi qenë, si që kemi dalë të derë, ashtu në kanë marë, nuk në kanë lanë të këthem, asë marën, po gjë. Kemi qenë totalisht për paraditur. Tarkohen kemi qenë në roba civile. Do të thotë që kemi qenë të armatosur asgjë, thotë na kanë kontroluar vazhdimisht. Edhe na kanë të rejtë vetën çdo gjonë, na kanë bastis ka disa herë. Rrugës, edhe në Prizren, edhe në Shkodër, edhe kur kanë hyrë në Tivar, i kanë bastisur, nuk në kanë lënë asgjë në gjepë. S'kemi pas asgjë fare. Çka ka dhënë Zoti, thot njëri për këtyre rrëfimtarë, nuk kishin me vete veç shpirtit që truptonin, të lodhën edhe zhelet tona që i kemi pas. E për cilë që tanë kanë qenë të gjithë slavë, sërbë kanë qenë, të armatosur me mashinka automatik, gjithë kanë qenë. Ata janë ndru me zveti. Ata kanë përdor kuaj, kanë përdor gomar, vazhdimisht, edhe këta kanë shkuar gjithmonë si robë. Ashtë interesant, të gjithë e theksojnë shumë herë, se këta të gjithë e thonë. Ne thonë, nuk na kanë lënë pi muj, edhe pse kalonim kajke me rënë, në për lumeje vazhdimisht, kalonim mbi proska me uj, kalonim krojet për brin, nuk na kanë lënë as njerin të pi muj, nuk i kanë lënë edhe në Shkodër si kanë lënë, kur kanë fut në një kazernë, e kanë blerë me të holla, kanë blerë ujt prej fëmijëve, edhe atë e merrnin në përgjurë, kazhe, edhe na bini, e kemi blerë ka $1, ka 10 lekë që ka diju në farë një në përën. Do të thotë, asë në Prizren, do të thotë që kanë lënë pin uj, pastaj asë ushqim që kanë lënë. Pastaj nuk i kanë lënë për shumë, do të thotë i kanë mëlizë si në lodhë, deri sa jenë tërë, ata kanë qenë, kanë përdojrë mjetë tjera, do të thotë kuaj, gomor, a këta, do të thotë i kanë lënë, nuk i kanë lënë për shumë, po thuaj kërkon. Thëtë ne na disë të jetja,
Pastaj ka pasur nga këta shumë të smurë, si kanë qenë. Jenë smurë edhe gjatë rrugës, sepse rruga ka qenë e mundimshme, ka qenë mars, në ato vise ka i kanë rakta, ka pas borë. E plot për tyre kanë qenë të smurë, edhe kanë qenë të zbasur, në qërap ka pas, nalët të, nalët që kanë ato të drurit qenë, hej, ka pas njerës. Pastaj që është në dukuri tjetër, këta të smurë. Kush do që nali, ata i menin edhe i vresnin. I largonin monësh, vesnishim një rafal, ose bapa dy krisma dhe mon nuk ishin një matanjes. Kjo është edhe një ndër arsyet se ata, pra të mbjetuarit tregojnë se ata e kanë ndihmuar njëri tjetrin dhe i kanë bartë, kanë ka raste që i kanë bartë në shpinë, ose ka 2 vetë, prej Prizrenit e deri në Tivar i kanë bartë në për shpinë, edhe ato të lorë vetë. Kanë 1 ose 2 të ndru, sepse nuk kanë mund të lënë, sepse ata sa po e ndaj i kanë pushkatu, i kanë vramë. Kështu që Golgota, se kanë përjetuar këta njerëz, edhe që e refejnë shumë mirë, është një Golgotë që nuk besoj që ka ndodhë asë gjatë luftës dytë botërore nga okupusë. Është një të merë që kush do une për vetën time, po e thëmë. Shpesh herë mos desh të ndërpres intervistat, se nuk ka mund të ngijem frim, nuk ka mund të ndrej. Sepse i kam përjetuar. Edhe ata, shpesh herë, më kujtohet Qerkin Çollaku, njëherë, kur të regon si e kanë vrarë një të smurë, ati i zhjet fryma, edhe qanë me zanë, me zë qanë, edhe qodë, më falë të abur, doli për jashtë në e një 10 minuta, edhe u këtuj pasaj. Më falë ta se së muj me qëndru, nuk muj me qëndru. Janë përshkrime autentike, janë rëndqese, janë të të meshme lemëritse që duhet të lexohen, duhet të trajtohen, duhet të flitet për ta. Masakra e Tivarit nuk është studiuar, nuk ka mbet një mister. Për shembull, as nuk dihet numri sa është. Megjithse edhe qoftë edhe vetëm një kësi për një person i tillë trajtohen këtë mënyrë, është një krim. Vetëm një, e këtu ka pas më mirë. E janë të rrëfimit tyre, edhe këto që i përmenet ti, këta vazhdimisht i thonë. Mos flasim pastaj në Tivar, kur kanë mbriq çfarë. Është masakrave që kulmi e asaj që ka ndodhe, finalja. Fakt mere. Edhe, mirë e keni vrejt ju në pasthënien e librit, se ju jeni redaktori i librit. Jam redaktori. E ju faleminderit shumë për ndihmën tuaj dhe për vlerësimin. Ty edhe atyre në raport në vetëm një punë më shumë e kemi bërë në këtë drejtim. Edhe ke thënë shumë bukur aty se këta e kanë përdorur ushqimin, ujit, e kanë përdorur si mjet luftarak. Pse e them kështu? Këta nuk i kanë lënë pinë ujë vazhdimisht me qëllim që ata të revoltohen edhe ta bëjnë atë që e bën në Tivar. Edhe që e bën edhe në Bunë, kur kalohet Buna. Edhe aty besin gjatë rrugës tanë kohën. Do të thotë, këta janë trajtuar si kriminal. Këta janë trajtuar si me thonë kash, por nuk është se njerëzit e qytetruar nuk sillen me kash në të mirë. Nuk mund të sillen njerëzit. Kemi të bëjmë me sërbet, me barbarinë e tyre, kjo është e veçantë. Është një barbari e veçantë e cila që i kry ma vonë dhe po ashtu edhe ma e theksuar. Natyrisht edhe ma e të mërshme. Aja strategji e tyre nuk është e fillimit, kështu do t'jenë silur ta edhe me refugjat mas Kongresit Berlinit 1878, 720 atë edhe fillon faktikisht. Që s'pastrohet, kështu do t'jenë sill në nisën e
12-13 kur futën në për Kosovë, kështu janë sjell tanë mes dy luftrave gjatë kolonizimit. Në këtë mënyrë janë sjell me njerëzit si me kriminal, edhe në kohën e Otkupit. Po më vonë pastaj grumbullimi i armëve e kështu me radhë. Deri te lufta e fundit. Këte për fatkeqe e pam edhe në 300 masakrat, 300 e sa masakrat që u bënë gjatë luftës. Një ta strategji, një ta metoda. Unë duke kur i kam dëgjuar për atë parë, nuk e di, ka njerë shumë të mene, për cilën ngjarjen të folta, po flasin për 1878, zbrazja e Sanxhakut të Nishit, a janë duke folur për masakrat që në bërë 1912-13, kur kanë hyrë forcat në për gjitha troje shqiptare, a janë duke folur mes dy lufta ku ka qenë kolonizimi, tërkohën e masi ndodhi pastaj edhe kjo që ndodhi në luftën, njëri kur realizon këte kënjëherë nuk din, e ka përshtypjen se këta flasin për shumë kohë. Ky do të thotë është një cikël, ky është një zinxhir i dhunës, i zbatuar sipas një projekti që shtërisht dihet kush cili është ai projekt. Është projekti i Naçërtanës. Edhe kjo është vetëm një hallk. Pse po e them këtë? Sepse disa mësojës dhe studius për fatkeq i japin janë munduar të minimizojnë, janë munduar të paraqesin si revolt ngjyrës politike të ditës. Edhe unë kam lexuar librin e Butkës, Orhan Butkës. Më vjen keq që ai ka sjell disa burime arkivore që është numerit, është mirë, shumë mirë. Ka elemente shumë pozitive, por ka një tendencë përpara, ka një qëllim, një paragjykim në fjalë tjera, edhe i jep ngjyrim politik. Si është e mundur që me eshtrat e këtyre njerëzve? Si është e mundur që me ma shumë se 1.000 vetë, po e lanë 1.500, se s'dihet numri, cilët janë vrarë në mënyrën ma barbare që një histori e Evropës. Si është e mundur që ne nuk i dim, nuk i kemi eshtrat e tyre, nuk ka një gur i kon në visër shqiptare që mund të shkosh e ta hedhesh një lule ose ta vajtosh një antar të familjes tonë. Si është e mundur të përdoren këto viktima të rivëriten edhe herë për inate politike, për hatre politike. Kjo mu me dhem shumë. Edhe kjo nuk mundohet, nuk guxon të ndodhë. Nuk guxon të ndodhë, sepse nuk mund të keq përdoren këto viktima. Këto viktima janë nuk po gjej as fjalë se ta them. Është një pashrim i realitetit vrasht, një realitet tepër i vrasht i historisë kombëtare. Edhe që është edhe një leitmotiv për fatkeq që na përsëritet në historinë tonë me këta kujshit tonë të mirë që kemi. Natyrisht. Prandaj nuk është mirë që të qërohen në sapet politike me viktimat. Pretendime që zhvendoset të vërteta dhe vërteta të shërbeni politike të caktuar. Mirë po, historia atë nuk e pranon dhe ngjarjet janë ngjarje, dëshmit janë dëshmi. Kjo masakër është pranuar edhe në Beograd nga presidenca në atë kohë dhe nga organet partijake pushtetare. Është fol, është munduar minimizohet numri sidomos. Megjithatë, në vlerësimin e asaj situate vetë Aleksandar Rankovići në atë kohë me sa në vitin 1953 bën një kritik dhe thot shqiptarët i vranë kohën e Jugosllavisë dhe hupën besimin, thot besimin e ty me hupën edhe ne, se i vramë pafajësisht. Mirë, pa e të një numër të vogël, një numër 200-300 vetë, dhe gjithë një të e bërë një relevancë se kishte kryengritje, se ata mundoheshin me çdo kusht liroheshin, ata nuk ishin luftëtarë të vërtetë që do të luftonin për Jugosllavinë, mirë po mundoheshin të ikeshin natyrisht se përgjegjësinë nuk e merr asaj as kusht tjetër, por megjithatë ishte një pretendim që të relativizohej, të minimizohej sa më shumë edhe të hiqej për një ditës, të hiqej për kujtesës. Po nga kujtesa nuk arrit, hiq askush dhe siqet kur kjo.
Është për numrin, nuk po thëmë është spekuluar mirë, por në biseda është folur për numër 1.000, 2.000, 4.000, ndërsa ajo që është më e dhimbshme në këtë mes dhe që e keni vërejtur fort mirë është se nuk ka shënime sa duhet, nuk është marrë një aksion në nivel të Kosovës që zbulohen gjithë ata viktimat e Tivarit, se ato janë shumë edhe viktimat e përparme edhe tjera, të thotë se kanë ra viktimat e më vonshme që janë harruar të parë, të dytë edhe kështu ka shkuar. Po është për të ardhur sot për shembull në një qytet Kosovës apo në një lokalitet Kosovës ndodhet një memorial, paktën një pllakë përkujtimore për ta, mos flasim për emrat. Ju pas luftës, pas botimit të këtij libri, keni treguar një interesim të veçantë dhe një munduar që përmes rrugës institucionale të ngritet një komision në Prizren apo kudo qoftë në mënyrë që të vendoset një shenjë fizik i përjesimit të veprës, të jetës, të martirizimit të këtyre qindra, ndoshta edhe mijëra shqiptarëve që kanë mësuar në masakrën e Tivarit. Na tregoni rreth asaj odisejade se keni bërë një punë të madhe, vullnetare, të vetën, por mjerisht nuk keni hasur, ndoshta në mirë kuptim verbal keni hasur të zyrtarëve, por nuk keni hasur në një përkrahje të prekshme fizike e cila do të duhet realizohej. Po, është vërtet. Ne po e kalojmë masakrën si masakrë për arsyeën e thjeshtë se jemi edhe në ditë masakrave dhe lexuesit dhe ata që janë të interesuar dinë, kanë ku orientohen, kanë ku lexojnë dhe kanë ku marrin informacion. Masakrës në Tivar, aq bukur e thonë këta. Aq realisht, unë po se secilin këndën e vet vështrimit e shpjegon, secili jep rëshomoniat kështu e mërshme. Një ndihmës në atë mozaik të asaj ngjarjes. Dhe secili e plotson njëri tjetrin dhe lexuesi ka parasysh një mozaik të asaj ngjarje bukur real. Sa mund të jetë real një dokument, një dëshmi. Pas luftës së fundit, si thash edhe në fillim, unë jam interesuar për këtë ngjarje dhe kam lexuar çdo gjë që më ka rënë dorë ose që kam mund ta siguroj, çdo burim. Edhe vazhdimisht më ngacmon kjo temë. Nuk më lën të qet. Edhe në bisedë me disa mes të mi, ju kam njoftuar edhe ju keni qenë që më keni pravë për krah moralisht. Menduam se do të ishte mirë që në mënyrë institucionale ta ngrejmë një, mos ta quajmë memorial, po një obelisk për kujtimore të fundit. Për kujtim fizik, një shej të këtyre njerëzve në mënyrë që njëri familjet e këtyre njerëzve dhe na gjithë si kompë, si njerëz, si popull, funit. Të kemi një vend ku mund ta shënojmë një përvjetor ose të përkujtojmë ta edhe meritojnë të përkujtojnë. Dhe e formuar një këshill vogël do mishtë mi, kështu njëri për tyre nuk jeton, Bedri Shyti, që ka qenë pashtu ka përkra shumë. Një profesor i gjuhës, një profesor dhe drejtor i gjimnazit të ushtrisë Kosovës, natyrisht. Pjesëmarrë drejt për drejt veteran i luftës edhe arsimit. Kemi pasur fate, kemi pasur edhe shokë të gjeneratës të studimit. Dhe ne bashkë duke biseduar pasaj formuam një këshill të vogël, edhe menduam se ndoshta është mirë që në Prizren, sepse nga Prizren aty ishin të burë, nga krejt Kosovë. Nga Prizreni ishin nis. Ta bëjmë, ta shënojmë, ta bëjmë një përkujtim edhe fizik lidhur me këtë ngjarje. Po pse në Prizren? Pse jo në Tivar? Kjo është një histori tjetër. Të rritë dhe intelektualt e Ulqinit, po jo vetëm të Ulqinit, po edhe të krajës të Malezi, shqiptarët e Malezi, këta për çdo vjet e organizojnë një manifestim eci kështu, një marsh për nder të këtyre viktima, ta shkojnë e vizitojnë këtë vendin në Tivar
atë monopolin e Dohanit. Monopolin e Dohanit që ka qenë aty veni ku i kanë ekzekutuar. Lënë në lule edhe vazhdojnë rrugën. Këta disa herë me peticione ju janë drejtuar institucioneve të Malizi që të ngrihet një memorial në Tivar, sepse ai bën nder edhe popullit malazez. Natyrisht. Edhe qeverisë malazeze. Sepse ai ka qenë një masakër që ka ndodhur. Masakra të tillë ndodhin gjithku në botë, ka ndodhur. Ka ndodhur. Edhe nuk kanë hasur me kuptim, në asnjë mënyrë. Nuk ju kanë thonë ashtu ajo, por në asnjë mënyrë nuk është bërë asgjë. Pastaj atë ndërtesë, edhe atë troll e ka blerë një privat. Ata kanë pas ngritur një pllakë përkujtimore në mur të asaj ndërtesë. Por në bisedë që pata dje me njerin prej këtyre organizatorëve këtyre Nuçin, një klubi kanë ata në veçantë, ai më tha se ajo pllaka është hequr dhe s'ka kurfar pllake dhe nuk kemi hasë mirë kuptim bile fare për këtë. Pra, me qenë se s'mund të vendoset një memorial, ashtu siç duhet të ishte, në Tivar atëherë menduam se një gjë të tillë mund ta bëjmë në Kosovë, edhe ka mundësi. Kemë shtetin tonë, parlamentin tonë, mund të vendoset. Edhe menduam në Prizren. E bëm një projekt, edhe në me atë projekt propozim, ju drejtuam një herë me shkrim kuvendit komunal, edhe ish kryetarit komunës së Prizren, Ramadan Muja. Pastaj e vizituam dy mishtmi edhe unë, bashk, e kemi vizituar dhe gojarisht, ja kemi lënë librin tim, edhe ja kemi lënë disa libre të Azem Hajdinit, i cili ka merita sepse i pari se ka shkruar, se ka qenë pjesëmarrës. Ata na pritën mirë, me përzemërsi, me yshi, me këto fjalë të maja, por 2 vjet nuk u qet në kuvend. Edhe më në fund ka dalë në kuvend ajo. Në asamblin komunale, ku duhet të marrë pëlqimin. Edhe e morën pëlqimin, edhe kemi me shkrim, se mund ngritët ata thonë një plakë përkujtimore, ose diçka e ngjashme. Sepse vendi ku janë grumbulluar këta fatkeq vullnetar në Tojza, të masakrës së Tivarit, po jo vetëm, ka qenë Prizren. Kështu që i takon që në Prizren të bëhet ky memorial. Vendi dihet, lokacioni dihet. Të kohës Turqisë, të Serbisë, edhe të Jugosllavisë më vonë. Edhe ato kazerma, ku kanë qenë ato kazerma, tash ka qenë më vonë, ka qenë kfori gjerman i vendosur. Edhe është një park, ka hapësirë mboll, funit qoftë edhe vetëm 1 metër katrore në lejohet me ngrit një obelisk 1 metër e gjys, edhe të shkruan, jo jam në gjithë dhe, po që në gjare. Do t'ishte një punë e madhe. Pastaj, 4 herë ka marrë nga Suedia special për këtë punë, që të realizohet kjo. Edhe s'kam hasë mirë këtë. Fjallë gjithë, po, do bëhet, qëshja, për unë na ishim të interesum që kjo të realizohet, edhe nuk është bërë asgjë. Pastaj, kam betë si projekt. Mendoj se është e udhës, është koha, se për këtë ngjarje të merren institucionet. Këto institucione që kemi, në aspektin teorik letjen, le të studiohet nga institucione shkencore që kemi, për edhe memorialet e ngritë nga institucionet tona që kemi. Nuk është ngjarje kjo që nuk duhet të shënohet. Nuk është ngjarje që guxon të harrohet. Prandaj nuk është funit njerëzit kanë shprehur dëshirën që kanë pas kontakt me ta. Kanë shprehur dëshirën që materialisht ta financojnë, vetëm të lejohet vendi edhe të jepet leja e ndërtimit, leja urbane tash mungon. Por nuk është bërë asgjë. Nga Prishtina kam shkuar 8 herë. Prapë nuk kam arrit, kur që kam betë, si kam betë. Po, një shtu, jo sugjerim, po një vrejtin këtë rast për shembull,
po të bëhe një plakë e tillë dhe të mungonin emrat, unë mendoj që më mirë të mos bëhet fare. Ata emra janë prezent, janë trashëgimtar të tyre në Kosovë. Para 2 vite hap një obelisk në Kërçov, shqiptarëve që kanë mësuar, që i kanë vrarë, që i kanë quar për punë atje, për punë angari, për punë kuptimin gjëja punë vullnetare, punë domosdoshme për pushtetin dhe u zbuluan vorrezat. Ishte edhe një vepër ishte shkruar prej një shkrimtare, prej një studiuese maqedone, Hekurudha e Përgjakur, që ishte botuar në gjuhën maqedone dhe që nuk ka shtende për në gjuhën shqipe, dhe ata mritën që të identifikojnë dikun rreth 100 emra të vitit 1917, të shumë kohë para masakrës të Varit. Natyrisht se nuk janë evidentuar gjithë, dhe për këtë projekt më mërmene se duhet kuptohet që duhet gjithsesi projekti të jetë mbështetur nga qeverit ose nga qeverit komunale ose nga institucionet e shtetit, mirë po më e mire, mas mireve do t'ishte që të hulumtohej në shkallë gjërë, nëse vonohet edhe 1 vit apo 2 vite në mënyrë që në mos 100% pakten emrat e disa qindra të atyre përjetuesve dhe të atyre që viktimeve të evidentohen e të dihet. Për drejson Serbia thatë mjaft mirë në Srem, është bërë diçka, pjesën e Vojvodinës, edhe dijen emrat të tyre, janë jo vetëm nga Drenica, ka 4 Kosovë, ka emra që vetëm nga fshati im janë 3 që kanë mbetur atje, vetëm nga kryemiri. 3 janë atje, po. Për 2 e di që janë i treti konsiderohet i zhdukur, nuk është emri askund. Do thotë në këtë drejtim është rrugës që institucionet mjerisht të them institucionet, kuptimin e fjallës disa institucionet që të pakten merren me këto probleme, ato institucionet që merren me punë të tyre, gjë normale dhe në të punë kanë punë pa fund, po kjo neglizhencë edhe 20 vjet pas luftës mendoj që është neglizhencë e pa justifikueshme, e dënueshme kombëtarisht që edhe sot e kësaj dite, për një ndër masakrat më të çmeritshme, më barbare që ka kryer Serbia në Kosovë, mos ketë pakten një vend, një gur, është e pafalshme. Po si e mendoni me që keni nisë saj pune dhe keni kontribuar për viteve 90 me mbledhjen e dëshmive, me botimin e librave, me nisimin e projekteve, a mendoni se duhet pa tjetër dhe do t'i qëndroni besnik kësaj rrugë dhe sot mundin mirë që të pakten fundit institucionet të morin përsi për këtë projekt? Apo flasim për vjetorin shumë bukur masakrës të Varit, si kontribut që mund të bëhet në ardhmen për këtë drejtim. Ekziston mundësia tash, kjo që fat ju, lidhur me evidentimin e viktimave. Emrave mbi emrave të tyre. Sot teknologjia është aq e zhvilluar. Sot janë edhe rrjetet sociale, për fatke se ato përdoren për ta fyer njëri tjetrin, për ta njëllos njëri tjetrin, shumë ma shumë, se sa për të zbuluar dhe për të zbuluar e për të përdorur për qëllime pasore. Interneti është një ndër shpiket më të mëdha të mendjes njerëzore dhe mund të shfrytëzohet në 2 drejtime. Është shumë pozitiv nëse shfrytëzohet për punë të mbarë. Dhe është shumë e mrapsht nëse shfrytëzohet për qëllime të mrapshta. Sidomos të ne rrjetet sociale për fat keq është edhe më lejo ta nges me një 2 fjalë ta ngrej edhe këtë temë. Në rrjetet sociale të ne jonë ka shkatërrojnë qenjen njerëzore edhe kombëtare. Këtë botën është. Është ky problem gjithkund po punohet. Unë jam në Saudi edhe këtu jetoj 2 vjet. Por atje kanë institucione që punohet në për shkollë, kanë projekte si me imbrojt njerëzit nga dezinformimet që mund të kryhen nga rrjetet sociale. Po them që mund të kryhen. Kështu që të ne po ashtu duhet punohet këtë drejtim, se këto janë duke rënuar rinin edhe pa. Shikoni shkollat. Kush punon në arsim e din çfarë pune si zifi është sot punosh në arsim kur ty ti ngllojnë spaku 30 telefona dhe ti s'mund t'i shkputesh në zonë nga tërkohen duke shikuar. Ky problem është edhe mësuar në Gjermani gjithkund, por ata i kanë vërë disa rregull. Ata francezët e kanë ndaluar telefonin në shkollë, është i ndaluar.
Shkolla ka 1-2-10 telefona që janë në dispozicion nxënësve me komuniku me prindë. Po ky është një problem tjetër që është shumë më i gjerë. Unë po kthehem, teknologjia tash na mundson edhe ke mundësinë nëse e shfrytëzojmë të regjistrojmë, të evidentojmë paktën ata që mundemi, kush edhe beso që dijen. Po s'ka familje në Kosovë që i ka humbur Ata një që dhe ka që se numër. kujtën. Që këtu i kini numër, bukur mas, njëra ndër pyetjet e mia që u kom boltyr ka qenë, lutem trego cilët njerëz i njihni ju që kanë vetë atje. Edhe janë një numër që këtu mund të merren. Mund të fillohet me 100-shin e parë, dhe më thonë se Do të thotë pyetja ishte kryesore. Unë sa të më punoj shëndeti, edhe fryma do të merrem, edhe do të përpiqem jo unë, po jam duke menduar që të krijohet një këshill trupe përbashkët, një këshill përbashkët, po natyrisht. Të mblidhen në nënshkrime, ti dërgohet një, s'po e tham peticion, nështë ta fjallë e ronë, një kërkes Parlamentit Kosovës që ta vendandite edhe caktoj data, por jo data fiktive që sikur praktikohen të na. Por të vendoset, të caktohet, ose qeveria ta caktoj një ministri, një person zyrtari cili do ta inicoj edhe do ta marrë, ne do të ndihmojmë gjithë, edhe financiarisht që ose qeveria nuk ka të holla, ose institucion, unë mendoj se do t'japi njerëz, familjet e tyre do t'japi në ratë parë, po gjithë. Së problem të jep 5, 3, 4 euro, edhe nuk diskutohet, njerëzit janë gatshëm ndihmojnë, por duhet, pse mos merren edhe institucionet me këtë problem, po kjo është problem shumë i madh. Merrem me po të ndodhë të kyt në Francë, për shembull. Ky Akademia e Shkencave do të merren me këtë çështje 10 të tëra. Po edhe kjo është një temë tjetër. Ma merr mendja se kësaj pune duhet të vihet një farë kufiri. Kur afate edhe nuk ban që ne të mos kemi një monument, ne të mos kemi një institucion, ne të mos kemi edhe kongres shkencor për këtë çështje. Duke i ftuar edhe tjerë të hujtë. Unë po marr një shembull. Tash kohët e fundit një Ana Dilelio, është e njohur për Kosovën ajo. Studiuese e historisë. Duke e lexuar këtë libër, ajo ka ardhur edhe ka pyetur për këtë. Edhe në redaksinë tuaj, po jo vetëm të ju, në redaksi. E ka lexuar në që quhet revista e lidhjes shqiptare. Po ka lexuar publikimin. Po publikimin, edhe është interesuar për këtë ngjarje, për masakrën e Tivanës. Ai është interesuar edhe për disa ngjarje të ngjashme në Ballkan. Ka nxjerrë një libër po. Tani kohët e fundit e ka nxjerrë edhe një libër lidhur me këtë temë. Edhe ajo e shtron e vën një pikë pyetje të madhe. Si është e mundur me qenë kaq enigmatike, kaq e pastudiuar, kaq Elon Manash e anashkaluar kjo ngjarje kaq e tmerrshme. Dhe ka botuar një libër të ilustruar se kam këtu, edhe ka ngrit edhe një herë, edhe ai do të botohet edhe në anglisht, në Amerikë, që do të thotë hujt po interesohen më shumë se ne. Ose është një studius suedez, ndejo kishim pyetje, po le të vazhdojmë. Ulmar Kvik, që është albanolog edhe studiues, që ka lexuar dhe librin tuaj. Po, dhe cili është mendimi i tij? Është interesant, unë sa e ka një botim, e ka një libër jetësor, ka shkruar shumë punime lidhur me shqiptarët, historinë e shqiptarëve, artin shqiptar, politikën shqiptare, një i huaj në atë stilin e qetë nordik, një studiues si thellë, i matur, ai e merr e lexon se e një Shqipen shumë bukur, se në Tiranë e ka kryer studimet edhe edhe e lexon, edhe më thot një ditë në telefon thot, po që ka shumë interesant, unë s'kam ditë asgjë për këtu. E merr e lexon shumë bukur edhe ç'është e mundur që nuk është shumë e njohur kjo punë, si ka ndodhur. Unë pastaj dhash edhe një literaturë çka shkruar e të tjera, edhe kishte një mendim shumë interesant, një propozim i tij, një indirekte Rodhe, që punoni
ai gojarisht më tha, do të punohet edhe për këtë ngjarje. Kjo është ngjarje shumë e rëndë, sepse e lidhe me luftën e dytë botërore, me luftën e Drenicës, me masakrat që bërë gjatë luftës, ai njeh shumë mirë se ka studime për këtë, edhe ishte mendimi se kjo duhet të ndriçohet kjo ngjarje. Edhe kishte një mendim, kishte lënë përshtypje se kur e ka lexuar fillimisht, po thujen ngjash me këto tregime. Thot, po kur e kam lexuar herën e dytë, kam vërejtë se pikërisht këto është fuqia e këta njerëz. Po se e vërtetoj dëshminë njëri tjetrit, dëshminë e njëri tjetrit e vërtetoj. Pavarësisht nga njëri tjetri, edhe krijojnë atë mozaikën që thashë para, për një mozaik bukur qartë, për një të huj, po sa qërës po thëmë, edhe merë dhe mirë sa e vlerësoj shumë, edhe ishte befasuar shumë se është e mundur që këtë mbetet edhe 20 vjetë, jo, 7 sa vjetë, gati enigmë. Edhe mu falenderuar shumë, edhe pa të thëmë me gojnë qoftë që ke mundësi të më sigurosh edhe në një burim tjetër, lidhë me këtë ngjarje. Udhëmarri është një NLO, është një institucion për shqiptarët dhe në Suedi. Institucionër. I kanë ndihmuar, aty kanë gjetë njerëz, kemi gjetë për shembull për kraja, edhe kur ka qenë puna për hapjen e shkollave shqipe, edhe kur ka qenë puna për propagandimin, për njohjen e probleme të Kosovës para luftës e tjera. A studiush të shkëtësysh, edhe ka një libër që e ka titulluar në bazë të një vargu të Kadares. Ma shumë heron se grure ka një varg në poezi për shqiptar. E kjo e ka përkty në suedisht, nëse thot në kalon për shtypje, edhe ashtu e qunë. Do thot një luft e një populli të vogël për mbjetis. E një kulturën tonë, e një letërsinë tonë shumë mirë, e një gjuhën shkëlqyshëm, e një edhe lëvizjet politike para luftës, këto kundër shtitë që s'pona hiqen qafësh, që jenë bërë anëmiqësi mes njerëz shqiptarëve, jo ti e komunist, jo ti e ballist, jo ti me ata, jo ti me këta. Kështu që është një mik i madh i shqiptarëve. Edhe më falenderoj që ma kujtove këtë person. Ky është një mik shumë i madh, ashtu siç ishte edhe Robert Elsi, i cili për fatkesh na la. Edhe shumë tjerë. Edhe shumë të tjerë. Të hujt kanë qenë edhe që janë edhe sot që merren me këto probleme. Mira, që për masakrën mund të lasim ne edhe me orë tëra, edhe ju i keni evidentuar, i keni botuar ato dëshmi, i keni dëgjuar dhe shumë shka tjetër ma vonë, dhe dëshmijet dhëna mund të ketë edhe sa tjera, ndërsa i propozimi për të evidentuar emrat është i mund shumë falë pikrisht tyre, pikrisht internetit edhe këtyre farfaqeve shoqërore, si po thojnë të Facebook. Mirë po pa një iniciativë shtetërore, pa e marrë një institucion si kur është për shembull mediumi publik të ne në Kosovë, që të bëjnë një shpallje dhe atë shpallje të amaj një muaj në vend një reklame lasive nga e cila dhe përfitohet diçka, opinioni nuk e din, se s'mund të të se në shtëpi se cilit të t'i thush a keti në familje tonë a ke pas dikon t'i varë. Nuk shkon ajo. Mundësit sot janë sot pashtershme që mbrana një afati shumë shkurt, nështë jo muaj, po me siguri mbrana një viti mund të dalin dhe të gjenden të dhënat për 200 apo 300 apo sa, ndoshta jo për krejt, po për shumicën dërmuesit atyre po. Po ne keq ka mund bëjmë në këtë mediumin tonë dhe në bisedën tonë që po e bëjmë për hir të atij përvjetorit dhe për kujtim të atyre viktimave që kanë lënë gjurmë në kujtesën e shqiptarëve, jo të familje të tyre, po të historisë tonë kombëtare, mund bëjmë një apel për këto që të gjithë ata që kanë në familjen e tyre një prej antarëve që ka rënë t'i varë, të marrë numrat telefonit mediumeve dikun, apo qeveritarve, apo edhe numrin e juaj personal, apo atë një shoqatë dikun mirë që të filloj edhe kjo mundësi, edhe kjo punë. Nëse më lejon? Po, urdhërëm. A mund? Po, si jo. Unë kam shumë për të thënë, sepse
Natyrisht, po e vreni, shumë kohë me të... po flasë edhe me emocione se nuk mund shkputën. S'mund të flitet pa emocione për ngjarje të tilla, është e kotë. Po, kjo që thatë jo është shumë e vërtet. Këto kërkohet ndihma edhe ju mjete, edhe e juaj, e mjetet të informimit. Unë mund të them kaq. Unë kam ardhë si vjetë posaçërisht para 2 ditë prej Sudije, që të shkoj edhe një herë bashkë me një grup të rinj, djem intelektual e njerëz shumë të mbarë, që do të shkojnë edhe nga Kosova, Shkojnë në vend për të nderuar, po, për të nderuar kujtimin e këtyre njerëzve në vend të ngjarjes. Këtë farë manifestimi e organizon Romia quhet, një shoqat e marshësorve, e bjeshkatarve të Ulqinit, janë djemtri, janë intelektual, janë shumë të mbarë, e ata shkojnë për çdo vjet. Ne me datën 31, dikun para dite ka ora 8, do të takohemi aty në vend të ngjarjes, te monopoli Donit. Edhe do të përpiqem që gjatë kësaj kohe me gjithë një modus që disa prej nesh ta marrin përsipër një grup vogël, ta hapin një faqe posaçme në këto mjetet lidhur me këtë, të bëhet ky apel që e dhe mund të shpërndohet apeli dhe medjave të gjitha, ato me siguri se e prezentojnë. Të shpërndohet përsëri si thatë edhe ju, në për gjitha mediat. Por edhe që të bëhet një apel me shkrim, me nënshkrimet njerëzve, të bëhet organeve institucionale të shtetit tonë që kjo punë të përjetësohet në një mënyrë. E përmende punën e ati Mauzoleu, po jeshtë mund tjetë, si quhet, përkujtimi, përmendore. Ajo mund tjetë forma ndryshme, po shumë e venush kjo, është mirë që t'i gjenë. Emrat nuk mund gjenën shqiptarëve që kanë rënë në Turqi, që kanë rënë që në Kala, po gjenën dhe i kanë vizituar në Stamboll, dhe jo më emrat e një ngjarje 74 vjetë, që nuk është shumë për kujtesën e familjarëve se jetojnë pasasit. Në mos djelë po se po, për jetojnë nipat, se nipat. Dhe nuk ka familje që nuk e dinë se një familjar i tyre ka rënë të Ivara, po dikush tjetrin Srema, po dikush tjetrin Rijeka, po ku di. Azem Ajdini, në librin e tij, ai ka votuar në formë tjetër. Se ai dy herë. Ka pas për shkrim se ka qenë mirë, po si memore, si kujtime. Mirë, po aty janë të evidentuara me qindra familje, të pakten, me qindra, mund të theme 200-300 familje, ku ai ka holumtu, dhe janë adresat që dhe të fshatë edhe emrat të njerëzve. Janë për nismë, ekziston materiali për nismë të këtij projekti. Po, është një ndihmë shumë e madhe e tij. Une në qofë se më lejot, i bëj një, që me thonë thirrje, ose po flasë në zë, po mendoj në zë. Njerëz të mirë, ku do që jeni, bashkë adhetarë, brenda jashtë kufive, ta nështu si që kemi. Unë besoj se ju të gjithë jeni të interesuar edhe do bëni që kjo punë të përjetësohet, që një memorial edhe fizik të bëhet dhe që kjo punë të studiohet ma thellë, ma mirë dhe edhe në aspektin shkencor, po dhe në aspektin praktik, si që thamë. Unë besoj se do t'ja dalim, gjithë bashkë, gjithë nga pak, se cili nga pak edhe shumë puni kemi kryer kur i kemi qenë bashkë, edhe këtë dhe ta bëjmë. Faleminderit shumë për mundësinë që ma dhatë në këtë studio të re, shumë interesante, në një studio televizive që ju po e mbani gjallë kujtesën e
atyre njerëzve që kanë dhënë më shumëti, e sidomos atyre njerëzve që kanë dhënë jetën për këte që ne e kemi sot. Nuk e kam fjalën vetëm për luftën e fundit, po për gjitha kohët. Është një medium edhe i radios, sidomos. Radios Kosova e Lirë që... Po, Radios Kosova e Lirë, që është një punë shumë e madhe. Kështu veprohet në Perëndim. I kushtohet shumë rëndësisë historisë. I kushtohet, unë kam punuar edhe me paralele suedeze. Për çdo vjet, në atë rrëfim, ku ka monumente, ka plot, midis male është një gur, midis ka rrugë, ka dërgohen nxënësit paktën 2-3 herë në vit edhe vizitohen të gjitha qendrat, vendet për kujtimore, muzet, historisë i kushtohet shumë rëndësisë. Edhe mu për këte atyre nuk i është përsërit historia. Në kuptimin negativ. Ta s'lejojnë që përsërit historia, sepse i vën pikë historisë, ne i lëm pres gjithmonë dhe vazhdojmë pastaj të përsërit. Edhe ju po bëni një punë të lavdishme. Ju falenderit shumë. Falenderit edhe ju për konsideratën për të gjitha, me shpresë që ne do të vazhdojmë, do të bisedojmë sërish për lidhur me aktivitetet që ju do të merrni dhe ata që ju përkrojnë këtë drejtim, në mënyrë që kjo çështje që u iniciuar sot, që u ri-iniciuar, se kjo është iniciuar so herë deri tani, të mos mbetet vetëm fjalë, të mos mbetet vetëm letër, por të lëvizet diçka dhe me siguri jam shumë i besuar se do të lëvizet. Nëse ne s'mund ta çojmë deri në fund, nëse e lëvizje mirë dhe me kohë, do të gjinet dikush tjetër që do ta kurrizojë, se kështu ka shkuar në historinë tonë. Jam i sigurt. Atëherë edhe pse ne kishim dëshirë që të bisedonim edhe për një pjesë të aktivitetit tuaj në Suedi, atë po e lëm për një bisedë tjetër, me siguri ose kësaj radhe ose më vonë. Ndërsa për këto që thatë për masakrën e Divarit, ju falenderojmë shumë, janë dhëna interesante, janë me interes për publikun, se ka shumë familje shqiptare në Kosovë që kanë lënë një antar të vetin më të dashur në Divar dhe nuk dinë adresë se ku të drejtohen, nuk dinë edhe ku të tregojnë se ky familjar jemi. Falenderit edhe njëherë për bisedën dhe me shpresë se do të shihemi dhe do të vazhdojmë bisedimin. Keni bërë një nder të veçantë, falenderit. Të respektuar shikues të Vedilit, kjo ishte biseda cilën e zhvilluam me zotriun Haxhi Birinxhiku, studiues, profesor i gjuhës dhe i letërsis shqipe dhe veprimtar i kujdesshëm, i papritueshëm i çështjes kombëtare. Faleminderit vëllai.